është vendi mos kontrollohet nga bandat, nga trafiqet e tjerë e tjerë. Do thonë, a ke pas qartë detyrën si ministër rendi? Ky është problemi. Se ti mund ta kesh bërë detyrën, varet çfarë koncepti ke. Çfarë koncepti ke pas për detyrën? Ky është. Mund të ta sqaroj Grita sa mirë kam pasur unë parasysh detyrën. Po Grita mund ta shpjegojë ty se ke direkt mund të flasësh me Gritën, po ti po. Po të pyet Mark Marku zonë Tahiri. Grita mundoj pyetë vetë, Belina gjithmonë bën pyetë vetë po. Unë po them që unë isha ministër. Unë po them a është detyra një ministri rendi që vendi të mbillet me kanabis, kjo është shumë e thjeshtë. Dhe është detyra një ministri rendi që komisarët e policisë që i caktoje ti të ishin punëtor ngarkim shkarkimi për atë punojësit e kanabisit, a është detyrë ministri Trendi? A është detyrë po i kanë dhënë në televizion? A është detyrë? A është detyrë ministri Trendi që të ikin katër komisarë policie në ndjekje nga? Po kjo pra është detyra ministri Trendit kjo? O zoti Marku, kjo është. Të garantoj unë detyrën time e kam ditur shumë mirë, ashtu si çdi parimet e mia shumë mirë. Nuk jam si puna jote që i dridhesh të vërtetës, unë i bie drejt për drejt. Dakor? Si jam drejt për vërtetës, kam pse, po ti po i dridhesh. Je drejtur dhe jo pak, po kjo është puna jote. Shpresojmë ta thuash vërtetën tashi. O Tahiri që ke shumë i nxehur se cilin po të po mundohesh ta intimidosh, nuk e kuptoj këtë lloj stili. Po s'ka intimidim. Jo fare, nuk po intimidoj askënd, unë vetëm po flas për veten time. Po jo, flet për veten tënde, këtij thua ti.